Mahmud Gega, një banor i njësisë administrative të Shupenzës, është ndaluar nga policia pasi dyshohet se ka vrarë me armë zjarri të riun Elsi Kosiqi në Maqellar. Policia për arsye hetimi nuk ka bërë publike detaje nga arrestimi i tij, por dyshohet se konflikti të ketë ndodhur për motive të dobta. Kur 32 vjeçari po mbyllte portën në oborrit të shtëpisë së tij, dyshohet se dy persona të armatosur i dolën përballë. Njëri prej tyre shtiu me automatik dhe e la të vdekur në vend. Dy plumba kishin shpuar trupin e 32 vjeçarit dhe policia gjeti dy gëzhoja. Ekzekutimi ndodhi në Maqellar të Dibrës, aty ku dhe banonte viktima. Nga të dhënat thuhet se Kosiqi, i cili është bashkëpronar me vëllain e tij në një hotel në Lixhat e Peshkopisë, sapo ishte kthyer nga Maqedonia. Ai kishte parkuar makinën dhe po mbyllte portën e shtëpisë, por autorët me sa duket ishin fshehur në një kanal pranë dhe i kishin zënë prit. Në polici mbahen të shoqëruar edhe disa persona të tjerë për të zbuluar nëse midis tyre është dhe bashkëpunëtori autorit të vrasjes.